Përshëndetje miq. Mbas e kalova disa ditë të vështira, që është e vërteta. Desha t'ju paraqes këtë etyd pianistik të shkruar disa kohë më parë. Po jeta kjo është, si këto gurgullima të lumit që do të dëgjoni këtu, cicërimat e zogjve, me cilat kam dashur të them mallin për jetën, nostalgjinë për të, dashurinë për të gjithë njerëzit, por, si dihet, jeta ka dhe të papriturat e saja, jo të kanëshme vetë të rrezikshme. Me gjitha të, unë po ju a të regoj këtë material, sepse nuk jam në gjendje ma të luaj vetë. Shpresoj të kënaqeni dhe mos e merrni për pesimizëm, por për një realitet që do të na ndodhë diku. Ju duhet djetëve.
Ju duhur shumë.